Mirëmbrëma të nderuar televizikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 19. Tema e mbrëmjes së sotme është integrimi apo mos integrimi i zonës së Ishkënetës, e cila për fat të keq, teksa kanë kaluar më shumë se 2 dekada, përsëri vijon të jetë një territor i paintegruar në jetën e Durrësit urban. Por për të ndarë mendime, opinione dhe analiza në këtë mbrëmje, kemi të ftuar dy banorë të kësaj zone. Bëhet fjalë për zotin Muharrem Aga, kryetar i shoqatës i Ardhuri, i cili menaxhon një organizatë jo fitimprurëse në zonë dhe që anhallet me komunitetin, dhe zotin Kushtrim Ismalaj, një ri intelektual me origjinë nga Tropoja, i cili prej shumë vitesh banon në Durrës. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Të doja ta filloja me ju, zoti Aga. Jemi në prag të zgjedhjeve vendore. E majta, prej 4 mandatesh, ka menaxhuar vijën e verdh të bashkisë Durrësit, këtë territor. Por përsëri Këneta vijon të jetë një copës e Durrësit e pa integruar. Çfarë presin banorët në këtë zgjedhje? Për hir të vërtetë se gjithë popujt, jo vetëm ne si banorë të Kënesë, jetë e se në tyre kanë tjilë ngusht me pushtetet. Qoftë pushtetet në lokal, qoftë pushtetet në qëndrorë. Por, duke marë parasysh pushtetet në lokal, klasin për Durrësin, me ndoj që banorët e kësaj zone, për 25 vitesh që kanë integru në të zonë, me ndoj se kanë pritë, janë mundu me forësat e tyre, si që kam sënë dhe herë tjera, por që interesi i pushtetet ka qenë shumë negligent, sepse dhe mos ndrimi i pushteteve, mendoj si ka luajtur këtë rol, themon. Unë mendoj se nësemi dhe shumë për politikë, sepse janë analisa që gjykojnë të qeshi, por që mendoj që e gjatha ose Partia Demokratike e Durrësit, të pak në që në vitin 2000, kishte një kryetar bashkije, zotin Goreja, që mendoj kishte projekte, sepse kishim edhe lidhjet ngushta me zotin Goreja dhe në bashkinë asaj kohë, dhe kishte projekte, biles një, ndër këto projekte ishte edhe ajo shkolla që banë kohën kur ishte Mirë Hoti, pra ishte një projekt që ishte banë kohën e zotin Goreja, dhe aty pasaj, me ikin e zotit Goreja, që për mu ishte një ripuntor, pushteti ka lëndurë të socialistëve. Nuk e di, ndërsa gjatha ose Partia Demokratike e Durrësit, themun edhe si qytetarë, i përkasa së e zone, si sojnë të Durrësakt, sojnë u hapë porti dhe këta, nësa di, vetëm parasit kanë daturë dhe ti dëpitosh. Nuk me ndoj se është këshu, sepse kundërshtarin du të vlerësojsh shumë dhe ta konsiderojsh si një kundërshtar të fuqishëm dhe jo që hadhe të futëm duel, të luftoj me te se unë do fitoj. Por me sa di prapë pësem që strukturat e Partisë Demokratike të Durrësit flasë në të kaluarën, jo për këtë që sot që është bu Zoti Sapa, por në të kaluarën, mendoj se i e kanë bësur ata dy shqiptarë që ishën shku në Stamoll për të luftu dhe sultanit dhe shti shpërblente dhe i thiri dy vlezër të sot, hajde sot të du shpërblej. Dhe e thiri njëri për i vlezër dhe i tha që mu shpërblimi është që ti mos jep gja vlajtë. Dhe me sa di dhe Partia Demokratike ka dalë me këto oferta deri sot. Inshallah sot dhe gjenë kandidaturën e mundshme për t'i përballu kundërshtarit se duhet ta vlerësoj sepse kryetari aktual është i fuqishëm, është person që ka ndajt 8 vite në karrierë, zotron të gjitha asetet për të qenë një kundërshtar i fuqishëm dhe PD-ja duhet dalim me një kundërshtar të fuqishëm. Dhe të është pas dalim të ajo tema atje dhe pas... Pra shpresa e komunitetit është opozita, pas nga këndvështrimi juaj, e majta ka keq menaxhuar
i shkënetën. Ma dhe i ka vënë dhe epitetin durësiri kësaj zone. Po, të shi, pas 25 vitesh, ka fillu një ndryshim në zonë në Knesë. Për hirë të zvërtes, kanë fillu një pjesë rrugë dhe po shtrohen. Në fjalë, jenë shtru 5 kulinë dhe parë dhe po shtrohen dhe një pjesë rrugë që të qënë të shkolla. Në fjalë, pas 25 vitesh. Por që kjo nuk do të thotë që është mbulu gjithë si përfasja e Knesë. Në fjalë, Knesa shumë e madhe dhe rrugisat në Knesë janë katastrofë. Në përshtim kësa zonë që po mbulohet dhe po asfaltohet në pragë pushatë. Por që do të thëmë që nuk është të shi problemi i rrugës, e mirës e rrugët, por është kryu një problem tjetër shumë më rëndësishëm se sa rruga, është ai problemi ekonomik dhe social i këtyre banorëve. Që unë thëmë, dita më keqe tyre është që po kalojnë sotë. Që një pjesë e mirë e këtyre banorëve, më së stanë 90% këtyre banorëve janë të papunë. Me përshim, dikush që ka që gratë në rëpaqepsi dhe pjesa tjetër rinia i ke rrugë gjithë ditë në ditë. Pile që këto janë bërë dhe një pjese e këtyre trive, janë bërë dhe pjese e vjedhjeve që po ndodhe në atë zonë, edhe pse prezenca policisë vërtet, ka qenë prezenca policia, por që jamë këj fenomen ashtë dritë rritjes. Pra papunësia prodhon kriminalitet? Papunësia prodhon kriminalitet i pa diskutushëm. Një aksion gati. Zoti Ismalaj, ju si përvajsuesi i një brezi më të ri në zërën e ishkënetës Durësit, do doja një opinion të rinis, si për i pret rinia e kësa i zone këto zgjede lokale? Më bërëm adhe njëherë, falem diri për ftesën. Si përvajsuesi brezi të ri më shumëti, doja të thoja që ndoshta për gjithë qytetin e Durësit, për gjithë të rinjët e Durësit, ka ardhë momentin ndoshta që të ketë një frym të re në qeverisje. Pushteti lokal të ketë një administrator që të ditë administroj më së miri taksat tona. Taksat e qytetarëve të Durësit. Dua të them që këto taksa ku shkojnë, pse nuk përqendrohen gjitha zonat e Durësit, në këtë rast për zonën e Ishkënetës, duke ditur që investimet aty janë pothuaj se zero, pavarësisht asaj që tha zoti Muharrem që 3-4 muajt e fundit është shliruar një fond për 3-4 rrugë, diçka e tillë, për mendimin tim këto janë vetëm investime elektorale. Edhe normalisht, këtë duhet të them që ka ardhë koha për një administrator të ri, për një frym të re qeverisjes, për Durësin, për gjithë Durësin. Kushtrim, zoti Aga preku edhe nivelin e varfërisë dhe gjendjes së mjeruar ekonomike, e cila është në ditë mjaft negative. Po brezi i ri, si po e përjeton këtë situatë në Knet? Brezi i ri mendoj që është në një gjendje shumë të vështirë dhe shumë kritike. Janë një brez i pavendosur. Kemi shumë të rinj që janë të arsimuar me shkollat e larta, profesionet e ndryshme, por tregu punës është shumë i ullët. Du të falenderojmë normalisht që ata biznesmen që kanë ngritur shumë bizneset të ndryshme, du të them biznese fasone, si që mund t'jenë rroba qepsit, call centrat, që ky brezëri ka një mundësi punësimi. Me gjithë prodhim, a prodhohet në Knet, apo ekonomia e zonës është e varur nga emigracioni, call centrat dhe biznese fasone? Duhet të them që parsorja prej shumë vitesh nuk duhet bazohem në vitet e fundit, duhet të them 3-4 vitet e fundit që është zhvilluar biznesi fason, prej 25 vjetesh ajo zonë të ardhurat më të mëdha ka patur nga emigracioni. Duke qenë se pjesa më e madhe e tyre janë të ardhur, e vetëm i burim ekonomia për ta ka qenë emigracioni, dikush një vëlla, dikush djalin, etjerë punë nga më të ndryshmet, edhe është një zonë e izoluar nga pjesa e Durësit. Pasi, përmendimin tim, Durësit nuk ka ofru akoma asgjë për këta të rinjë. Kushtrim, krasë flamurit kombëtar, që e gjemi thuese tek çdo godinë e Ishkënetës, kemi dhe flamurit të Britanisë madhe, Gjermanisë, Francës, Italisë. A është kjo një mirënjohje për bitë e tyre në emigracion? Pa dyshim që është mirënjohje, pasi janë bitë e këtyre banorve që janë, që me djersën e tyre, po në vend që ta kinë, që djersa e tyre
të derdhet në Shqipëri, të kontribuojnë në Shqipëri, ata po kontribuojnë në një shtet tjetër. Edhe fal këtyre shteteve, këta banor, kjo zonë po ushqehen dhe po mbijetojnë. Kushtrim, Këneta ka një popullsi prej më shumë se 30.000 banorësh dhe është një ndër kontribuesit më të mëdhenj në arkën e Bashkisë Durrësit. Bashkia e qytetit, e cila menaxhohet prej 4 mandatesh nga e majta. A mendoni se i ka keq përdorur taksat tuaja pra bën investime kozmetike në qendrën e Durrësit dhe ish Këneta lihet në arrest? Pa dyshim që janë taksat shumë keq menaxhuara, pasi kemi investime në infrastrukturë në Durrës, por në infrastrukturë në një investim që ribëhet për të disaten herë, siç mund të përmendim rrugën e Durrësit, siç mund të përmendim rrugën e plazhit, ndërkohë që investimet në zonën e Ishkënetës janë pothuajse zero. Po bëhen disa rrugë, thash pak më përpara, por po bëhen disa rrugë pa asnjë lloj plani urbanistik, sepse ato rrugë pas shumë kohësh kur të vi koha përsëri që të investohet në atë zonë, ato rrugë do të riprishen përsëri që do kalojnë normalisht që do është pjesë e qytetit të Durrësit, do kalojnë linjat elektrike sepse nuk mund të shkojmë as në Bashkimin Evropian dhe as nuk mund të ecim përpara nëse ne akoma do vazhdojmë të kemi tela korrente në përshtylla, normalisht që përbën rrezikshmëri për fëmijët, rrjedha me rimangas. Patjetër. Edhe përsëri ato rrugë kanë përshtypjen që pas shumë kohë, pas pak do riprishin përsëri që të kalojnë telat e korrentit, kalojnë ujësjellësi etj. Pra të bën investime një herë mirë. Zoti Aga, kushtrimi foli me të drejtë për mungesën e investimeve vizionare. Pra bën investime të cilave ne u rikthehemi, përmendje edhe disa raste të rrugëve të Durrës. Por kemi një rrugë esenciale të Ishkënetës, ka emrin e bukur Shenjtorët, por biblike ka vetëm mundin dhe vuajtjet e nxënësve, prindërve dhe arsimtarve që kalojnë në mes të Baltës, në dimër dhe plurit verë. Përse nuk është vënë në shënjestër në investimeve rruga e shkollës Domni Kollkaçori? Jo, ajo rrugë është vënë në shënjestër, është popunohet dhe është një investim i Bashkimit Evropian, dhe 712.000 euro. Po nuk është implementuar, nuk është zbatuar? Po, popunohet. Popunohet. O ta thash dhe një herë, ne nuk kemi ardhë sot në Durrës, po banorët e Knes po bën 25 vite që është uzurpu, po themi, ajo zonë dhe është zonë e banuar për 25 vite. Jeni pjesë integrale Durrës urban? Po, jemi pjesë, me fjalë që investimet që kanë filluar dhe ato dy rrugë paralele që kemi diskutuar dhe në emisionin e kaluar, për atë dy rrugë paralele që çohet tek ajo shkolla, është një investim i Bashkimit Evropian, edhe vërtet ka marrë një firmë sa di nga Tirana dhe po punohet fuqishëm dhe po punohet me parametra. Të vetmet ato dy rrugë që po punohet me parametra. Sepse është investim i Bashkimit Evropian dhe kanë kontrolluar italian dhe austriak në stadion. Dimën e ardhshëm Domni Kollkaçori do të ketë një rrugë të re? Do ketë një rrugë model. Me fjalësh një rrugë model. Por si ta thash edhe shpara, me fjalë tash i banor deri në këto ditë kanë prit rrugët, kanë prit infrastrukturën. Tash i ajo ka fillu për çape për këtë infrastrukturë mas 25 vitesh, por që janë, si sa thash, janë problemet ekonomike dhe sociale të tyre banorëve. Sepse këtyre banorëve ju kanë shtu energjia elektrike dy kontrata. Se krejtësisht një politikan është zgjedhur, ka dalë në krye atij dhe thot, popullin e kam mirë, është në gjendje ekonomike perfekte, por po ta shikojnë në bazë ai politikani që ka ato parë që s'janë lënë se çfarë flet, po ta shikojnë në bazë çfarë ndodh, unë të them sinqerisht që aty banorët vujnë për të marrë një thesmi dhe ata marrin vërësi. Sepse ato, si thash, kanë dy kontrata, tre kontrata, paguin dy kontrata dritës, që është akt marrëveshje plus kontratën e mujtë, përveç tjetër që kanë dhe kontratën e ujtë, që do paguin, përveç tjetër që është dhe kjo barra që e legalizimeve, që kjo ka hyrë në rrugën e duar, por që të marrin atë certifikat dhe legalizimeve duhen lek, dhe kosë
nuk është zë as e lartë, por nuk është zë as e ulët për këtë banor, sepse edhe po t'egalizosh një shtëpi me 3-4 milion lek, nuk është ndonjë shumë e madhe, po të ketë njëri u punë dhe po të ketë t'ardhura, nuk është ndonjë shumë e madhe, ta legalizosh dhe të paguar sa parë, por për një familje, që nuk flas për një familje, po flas për shumë familje që janë të papunë, ku do i marrin të t'ardhura, që të paguin dritat, të paguin ujë, të paguin legalizimet. Pra që, me fjalë, këto banorë janë drejt zhytjes në borxhe ndaj shtetit. Zhytje totale borxhe ndaj shtetit. Me fjalë, po të marrësh familjet në knetë, shqipsh borxhe që kanë knetë në shtet, është për të budur në kokë. Pra si do zgjidhet? Po borxhet me njëri tjetrin, dyqanet me lista. Ata nuk diskutohen fare. Që edhe ato pak aktivitete që kanë me shumë shumë vështirësi. Epja borxh njëri tepja tjetër janë detyruar dhe ti mbyllin fare dhe dyqanet japin më me lista? Po s'kan për vetë që do japin me lista. Ato s'kan për ta punizuar, ja, për të dhënë me lista. Janë detyruar bredhën, unë biles kisha një rast para 2-3 ditësh që një grua kishte nis dy gocat e veta, i kishte dhënë 15.000 lekë për shku marri thesë mil dhe jo se pa dhënë, po e pam gjithë njerëzit që ishim aty në rrugë. Kalamajt i kishin humbë 15.000 lekë mil, të millit dhe ishin kësu i kishin thënë mamës vetë që ne i humbëm lekët. Mama vetë po shkurt e flokët me grushta për 15.000 lekë që kishin humbë kalamajt të betohem se kam një vetën dhe jërë më të trishtuar. Se sështë ajo kuku që më gjeti mu se kam humë lekët e milë se unë i mora borgë. Më kuptën drejtë është një mërzitje, një që të them dhimi shpirtërore, të them shkurt. Pra që jam këte në këte situatë dhe kretë kovaj mund të sotë tjetër që i kemi punë të mirë, poplin e kam mirë, po dili e shqipe poplin, dili e vetë e shqipe poplin. Unë kam thënë edhe herë tjerë se po lidhi me të kaluarën sa herë. Sultan Sulejmani vendet që lafin kokë dhe nuk i besonte atyre rrugtarëve të vetë që kishte, vendet që lafin kokë dhe ditin popull aty, për musulitit se ashtaj dhe merte halët dhe problemit e popullit. Dhe në që gjenje kishte popullin e vetë. Ky nuk ka nevojë të vendet që lafin, por të dalin vetë, të shojnë për internetën, në për medje, në për rrjetet sociale, në për televizore, po jetë dita disë, pra ti, mos u bëk kaq i pa shpirt ndaj këtij populli që ti votoi dhe të vuri në kamp tashi. Vërtet, reformat janë të dhimbshme, reformat kalojnë, por reformat duhet të jenë më të zbutura, duke parë parasysh gjendjen ekonomike të popullit. Jo reformë me shpatë në dorë, reformë. Drita do paguhen, si do paguhen? Po, legalizimet do paguhen, po pse të gjitha do paguhen për herë? Po nuk përdor shpirti lekë më bukur. Me fjalë, është një gjendje e mirueshme në popull. Ta themi sinqerisht, pa morë për parasysh dhe mentalitetet që akoma jemi në të ideologjinë e nverit, akoma dhe kur ti popli s'ka për gjuheqe, demokrat, socialist, nuk merë parasysh halë që ka mund apo ketë ti, po akoma vazhdojnë me përsugutimin se pse du të rini demokrat mi socialist, pse du të ngresh problemet ti, po jo, aj du të ndeshkohet, sepse po shanë qeverin aktualis e ajer demokrat, me fjalë janë probleme që nuk mbledhin të gjithë dhe të kërkojmë të drejtën legjitime për të jetuar një popull i lirë me një ekonomi sa do pak, po ama që njerëzit të kenë me çfarë ushqehen. Mendoj unë. Unë si kryetar shoqatë, për shembull, unë e ndjej këtë vujtje, ndjej këtë dhimbje. Kam pas mundësira dikur që edhe të ndihmoj, sot është dhe mundësia shumë e vogël për të ndihmu këta familje, sepse dhe burimet nga tjertë janë zvoglu. Ka zoti Aga, organizata humanitare botërore që operojnë në shkënet aktualisht? Po, të shi organizata... Dikur kam pas dhënë shumë ndihmë. Kam pas shumë, kam dhënë shumë, dhe të shi për tjë zhvërtesa të dhe janë largu, me sa di dhe fondet kanë ardukur e duktu, edhe këtyre shoqatave, duke qenë kjo janë larguar vetëm një shoqatë OERD Vision, ja vlen për ta falendëruar, po kontribon aty te shkolla jonë me disa lloj formash. Jemi edhe dy shoqate, shoqata e re dhe shoqata jo që mundohem më tepër tash për t'i dhënë
kuraj, ose sa për t'i dhanë këshu ndima. Ndima. Zoti Ismalaj, Zoti Aga bërë një panoram vërtet zym, por realiste të zonës i Shkënedës. Por si e përjeton brezi i ri, të cilin ju përfaqësoni këtë panoram të zymt, këtë situatë? Për mendimin tim, brezi i ri kërkon treg pune. Kërkon treg pune, kemi shumë të rinj që arsimohen brenda dhe jashtë vendit, nuk dua ta specifikoj për shembull që ta drejtoj në zonën e Shkënedës, por ta marrim në përgjithësi që kemi një brez që po arsimohet. Kërkohet treg pune. Kërkohen hapja fabrikave të reja, për këto do shërbejnë jashtë mase shumë që të zbutet sa do pak kriza ekonomike. Kriza ekonomike. Si kriza ekonomike shohim që përthellohet më shumë. Njerëzit po detyrohen, dritat normalisht duhet paguhen si çdo vend tjetër botës. Por përpara se këtyre qytetarëve t'u avem lakun në fyt, duhet t'ju krijohet mundësia që këta të paguajnë këto drita. Të krijohen kushtet minimale të jetesës për njerëzit. Të krijohet mundësia për punësim që këta njerëz të paguajnë dritat. Normalisht që zoti Muharrem përmend edhe legalizimet, vërtet legalizimet po shpërndahen dita ditës, mas fundit më ka qenë para një jave, diçka e tillë, por këta njerëz nuk kanë mundësi të paguajnë. Ato leje legalizimi aty janë, në sërtar. Momentin është pamundësia ekonomike për të paguar, mos u gabofsha, di që këto në qofë se paguen një herë, shka një skonto, ama në qofë se paguen me këste, do paguen më shumë, diçka e tillë. Por breziri është për mendimin tim është në një pikë që në një rrugë pa krye. Me gjitha të, ju thatë rrugë pa krye, por ke qeverisja ndëshkohet me votë. A mendoni se zona i Shkënetës tashmë i ka bërë analizat e duhura dhe mendon të ndryshoj ose të ndikoj të kursi politik i Durrësit, pasi kanë kaluar shumë vite, por ende vion të jetë pjesa më e pa integruar e Durrësit urban? Si që tha më përpar, zona i Shkënetës ka një numër shumë të madhë konsiderushën banorës, rreth 30.000, mund tjenë, nga këta 30.000 mund tjenë 12.000, 15.000 votues, nuk jam i sigurt në shifra, dhe mendoj që si që zona i Shkënetës edhe Durrësit po ashtu, si votues kanë demonstru gjithmonë që din të japin Durrësit ata që meriton. Duke drejtuar votën gjithmonë nga më e drejta. Duke normalisht që nuk mund të le pa përmendur edhe keq përdorimin e votave. Mënyra që janë përdorur për të devijuar vota nga e majta ose nga partitë e tjera, në përgjithësi nga se si ka shku vota. Zoti Aga, do doja të prekje me ju një temë e cila sa herë fillon fushata elektorale, është e pashmangshme, është pjesë e realitetit shqiptar. Ju përmendët një rast të dëshpëruar ku një nën shkulte flokët pasi bie i kishte humbur thasat e miellit. 15.000 lekë të miellit. Po, por Shqipëria në këto vite tranzicioni ka prodhuar lajme kur vota blihet me një thes miell. Kjo varfëri, kjo skamje e paimagjinueshme që ju na përmendët, e bën të prekshëm dhe realist rrezikun e blerjes votës pasi janë njerëz të varfër? Gjëmu, nuk blehen ma vota, as me thes mili, as me lek nuk blehen ma vota. Njerëzit dhe popli realisht du të shofin kandidatura të fuqishme, kandidatura serioze, kandidatura që të mushin me edhe nëse këj person do bojnë për këtë banor. Dhe i herë do theksoj që nuk u bot deti kosë për shpallë kandidaturën kujtë i teket. Letjet në vujtje, nuk dhe me ditë se kush jeti, letjet në vujtje. Fundja i thesmjellin nuk i zhjith problemet. Nuk i zhjith problemin. Problemin dhe zhjithin kandidatura e mirëpill e një partije caktuar politike. Dhe partia, që marrim rras, për shemë, dhe jemi në fushatësh dhe këte i kemi pjesë, partijë të shi po tush kanë shpallë ato kandidaturat e tyre, si shka shpallë PSEA, Zotin Van Gjush, dhe PD-ja duhet matët për një kandidaturë të fuqishme, një rival të fuqishëm, që ti mushin me edhe njerëzve, që këta dy po përballen kokë më kokë dhe po japin alternativat për këtë popull.
dhe personat në duel du të shipen mirë, pasër drejt që kush kandidatur dëbojnë për këtë shtres ka që të varëfër, sepse ajo zonë aty ka nevoj për politika sociale, nuk ka nevoj për lafe, sepse aty mund fare mirë, mund bashkëpunohet për shembull me shoqata, me donatorët ndryshëm, të afrojnë rinin, të afrojnë të papunit, të afrojnë njërës që merën edhe me produkte të jashtë lishme, më kupton, me vjedhje që sot për sot janë bërga në grenë, dhe nuk ndalon do të burë. Zotë Jaga, si ndjeni ju të eksergjoni e mërtimin durësi e ri që e majta ja ka vëndzën o si shkënetës? Një pyetje për të dy, edhe për Zotin Ismali. Ndoshta një emër që duke, po të vinë njerëzit, po të vinë qytetarët e Durrësit, të shohin atë zonë, ndoshta mund të shohin me ironi atë emër. Duke par infrastrukturën... Një emër tallës. Kjo është. Të shofesh infrastrukturën, të shofesh ata njerëz se si jetojnë, çfarë të ardhurat ekonomike kanë ata, dhe si... Me gjithatë, Kushtrim, për ta kthyer në formë bisede, ajo është një zonë shumë vitale. Janë ndërtuar vila shumë të bukura, të stilit perëndimor, fal gjakut, mundit dhe djersës së bijve të tyre në emigracion. Por sa e madhe është dëshira e këtyre njerëzve për të bërë diçka të bukur, aq e madhe ka qenë edhe indiferenca apo shteti për t'i dhuruar kësaj zone infrastrukturë apo jo? Patjetër, përmendet emigracionin. Dita ditës po shohim që ky emigracion vetëm sa vjen dhe shtohet. Vjen ende në rrugë të lishme apo të palishme, pjesa më e madhe fokusohen drejt Anglisë e më shohin si rrugë të vetme emigracionin. Rinia, pjesa më e madhe e tyre që nuk kanë një profesion ose një drejtim caktuar, vetëm mundësi për ta është emigracioni. Por ato shtëpi i kanë bërë siç i kanë bërë normalisht duke punuar në emigracion me vitet e tëra, por mendoj që ka ardhur koha që këta bi nënësht kthehen në Shqipëri, të kthehen këtu dhe të japin këtu kontributin e tyre. Por duke parë që nuk ka alternativa, nuk ka mundësi, atëherë ata pavarësisht se edhe emigracioni ka rën, të ardhurat janë sa më të paktë, ndaj edhe kriza siç ka ndikuar në vendet e tjera, këtu tek ne ndikon akoma më shumë. Zoti Aga, pra emërtimi i Durrësit i ri nuk ju jep asnjë emocion? Jo. Që mua emocionet të jep. Më kupton. Për shembull, të jep emocione ku një rrugë që bëhet aty të shkollës është investimi i Bashkimit Evropian. Pavarësisht kalon përmes Bashkisë Durrësit, është një investim që ke qef të shofsh kur punon ajo firmë. Dhe ato punime është bukur, bën mas korrektes me ujra zeza të bardha, me do futen linjat elektrike, kabllat e internetit. Megjithëse koneta është interdor shumë i madh. Nuk kupton drejt që ajo jep kënaqësinë se këtu do bëhet një diçka e bukur dhe vërtet një Durrës i ri. Po të shih një pjesë të rrugës që ato përfundon, jep përshtypjen se këtë rrugë do prishin për 3 muaj, 6 muaj, më kupton? Dhe kanë ankesa dhe njerëzit përsa i përket atyre firma që kanë fillu investimet dhe po tush një pjesë e kanë loshtru me një asfalt sipër. Në fjalë që po tjetë korreksia, kontroli, përgjësia e pushtetit për ta kontrolu dhe për ta quajtur investimin deri në fund, mendoj si jam optimist për t'i thanë Durrësi i ri. Mirë, po ndodhë një diçka tjetër që unë për vetën time kam bo 53 vjetë dhe kam qenë shumë optimist së më ka pëlqy kur për t'i gjashtë shtetit. Kam pëlqy të punoj në Shqipëri, kam qenë punëtor gjithë jetë në jetë, unë kam një qunë dhe kam thonë kur nuk du t'a largoj jashtë syve, me fjalë. Kam më ndu këshu gjithë modë. Por që kote e fundit dhe kjo fazë që ne po kalojmë, jo vedhëm qunit që ja rekomendoj tikin një sa dhe ma para, dhe aji është shumë optimist për tikë, sepse e shep situatën se nuk është pitim prurëse. Dhe atë dhe, nuk do të thot që atë dhe është aty ku linde, ku rrite. Atë dhe është dhe atje ku fiton, ku punon dhe ku jeton, dhe atje atë dhe është dhe atje ku është jeta.
dhe për mendimin tim, këtu ka marrë duke bërë pesimist për ato që kam thonë para ca kohësh, jetohet. Në këtë lloj mënyre nuk jetohet. Është bërë jeta mërzitshme, ta them me pasërti, me sinqeritet. Luftohet për një copë bukë, luftohet për një thesë mill. Në vitin 2015, më kupton drejt një hall i madh. Në qovë se dikush e merë si mesaj, se vërtet, populli është në hall për një copë bukë, le ta marrin, pasaj, kush dojnë t'i apin gjyra politikë, le thojnë populli me shtrahatë, ka me hangër me pi, ka me vesh me madh, ka për kafe, ka për gjithka. Por unë mendoj se është në të gradën zero. Zoti Ismalaj, përveç vështirësive ekonomike, të cilët janë të njëjta për këdo, Ishkëneta është një mozaik i jashtëzakonshëm me banorë nga çdo treve Shqipërisë. Ju vetë jeni me origjinë nga Tropoja, Zoti Aga me origjinë nga Hasi, por kemi familje të ardhura të cilët janë me origjinë nga Saranda, Skrapari, Përmeti, madje edhe nga Kosova. Cilat janë raportet tuaja si pjesë e rinisë i Shkënetës me banorë të komuniteteve të tjera? Është vërtet kjo që ju sapo that, ka një larmishmëri që ka një larmishmëri njerëzish nga qytete, zona të ndryshme të Shqipërisë, si nga veriu dhe nga jugu. Ja vlen shumë përmendet fakti që ka një harmoni shumë të madhe midis tyre, bashkëtesa midis tyre, mundësitë që krijojnë njëri tjetrit për punë. Normal është një zonë që pak a shumë janë hapë, si që dhe përmënda më përpare, janë hapë vëndë punë, biznese, fasone, po nga banorë të zonës, që ju ofrojnë mundësin jo vetëm banorëve të Ishkënetës për punësim, por edhe qytetarëve dhe banorëve të Durrësit, të cilët normalisht vinë nga Durrësit dhe punojnë në zonën e Ishkënetës. Ky është një lajm mjaft i mirë, tregon dinamikën e zhvillimit të zonës. Tregon dinamikën e zhvillimit të zonës, por ama tregon që është edhe një pjesë e izoluar e Durrësit. Është nga pjesa e qytetit. Pasi këta siç njëta gjë siç pritet të ndodh, siç ndodh që një pjesë e banorëve të Durrësit që vinë dhe punojnë në zonën e Ishkënetës, do ishte akoma më bukur që po ashtu të funksiononte që edhe këta banorë të shkojnë dhe të punojnë në pjesën e Durrësit, të punojnë pjesën e Durrësit në pasi këta banorë janë shfrytzuar gjithmonë vetëm në pjesë fushën e ndërtimit që tashmë është paralizuar dhe këtu ka akoma një thellim më shumë të krizës për këta njerëz, pasi pjesa më e madhe e tyre janë vetëm në drejtimin në fushën e ndërtimit. Fushën e ndërtimit, domethënë në spektrin e ndërtimit, por duke qenë se edhe kjo fushë është paralizuar, kriza është thelluar më tej. Ka patur një ndikim negativ në ekonominë e zonës. Patjetër, patjetër. Dua të përmend gjithashtu që e përmendëm edhe më sipër që zona e Ishkënetës ka edhe një numër banorësh pak a shumë 30.000 plus minus, nuk jam i sigurt në numrat, por ama një numër shumë i madh i këtyre banorëve nuk rezultojnë banues në Durrës. Rezultojnë banues po në zonat e tyre, siç po përmendim, fshatrat ose qytetet, qofshin këto në jug apo në veri të Shqipërisë, sepse vetëm atje mund të arrijnë të marrin një ndihmë ekonomike. Këtu në Durrës ekzistojnë shumë burokraci, dokumentacion dhe nuk janë përkrah asnjëherë për sa i përket kësaj ndihme ekonomike. Me që u prek tema, zoti Aga, ndihmës ekonomike, aktualisht, sa i përnishëm ka qenë pushteti vendor i Durrësit në përzbutur problemet sociale të Ishkënetës? Por deri tash është shumë pak. Nuk shumë pak marrë ndihmë ekonomike. Nuk e di se çfarë procedurash, është një ligj që nuk marrë ndihmë ekonomike ato që kanë ardhur deri para nazanish, mas nazanish, por që vetëm në një që ka pas shanset mlaja se nuk ka një me kronimike. Thjesht, knedhen e man i 150.000 lek, 200.000 lek që punojnë në për këto rëba që pësit, gratë dhe asë gjë më tepër. Zotë Jaga, duhet i bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Si që thamë, kanë kaluar më shumë se dy dekada dhe ende janë shumë të mëdhaja distancat e Ishkënetës me Durrësin urban. A janë penduar një pjesë e tyre të cilët erdhën në Durrës me shpresën dhe ëndrat e njëjtë më të mirë,
Thani jo bëm gabim që erdhëm në Durrës pasi nuk na ofrua asgjë. Një pjesë e vogël janë pendu dhe janë kësoj. Ka pas, po është një numër i pa konsiderueshëm edhe që janë kësoj. Tash më ndjen dursa, kanë lindur këtu, janë shkolluar këtu. Janë shkolluar këtu. Mirë po, ta them prapë që ato banorë që kanë ardhur aty, kanë marrë për parasysh që herët këto lloj sakrificash që do i kalojnë, dhe mendoj që kanë punu dhe vetë me forcët e veta dhe kanë arritë qëllimit. Me fjalë, janë probleme teknike që duhet zgjidhen, por që jo probleme mallore që duhet ikin. Sepse ato kanë hedhë themelet dhe s'kanë asnjë lloj shansi për të kthyer mbrapsht. Themele me vila 4-5 kafshë dhe falat i me emigracionin që kanë njerëzit në Angli, në Itali, dhe në shtetet ndryshme. Po shqiptarët e Kosovës, të cilët kanë mbërritur në ishkën edhe në Durrësit, me ëndrat e një jetë më të mirë. Si ndjen? Ato pak familje? Ato pak familje, për shembull, edhe Kosova sot po përjeton të njëjtë ndhimje që kanë shqiptarët. Erdhen pas luftës dhe pas bombardimeve të NATO-s. Stabilizuan edhe ato të njëjtën dhimbje po kalojnë siç kalojmë ne, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Dhe shpesh herë kur flitet për emigracion të masiv në Kosovë, unë nuk u vepaj. Sepse për t'u shyë ato kalamaj që ti i ki pjellë dhe i ki hedhë njëtë, do të thotë që du të sakrifikosh. Dhe çdo prind ndjehet fajtor për atë fëmijë që e lindi dhe nuk është i aftë dhe i Zotit ta ushej dhe ta moj si ndjehet i pafuqishëm ndaj fëmijës vet. Dhe duke ndjer i pafuqishëm ndaj fëmijës tënd, ti mundohesh të bësh maksimumin për atë fëmijë, qoftë për të ikë, qoftë për të bërë, nuk e di se çfarë të them, por që këtë lloj natyre që ndjen fajtor para fëmijëve të vet, ka familje mjaft. Dhe sakrifica ashtu, ato ikin, kanë të drejtë, pushtetet, regjimet, janë fajtor jo ajo mas që po ikë, po është fajtor ai pushtet që i komandon. Sepse nuk ka politikat mjerë për ato që... Zoti Aga, Zoti Ismalaj, jemi në minutat e fundit e emisionit tonë. Do doja një mesazh nga se cili prej jush për ta mbyllur këtë bisedë, mendoj mjaft interesante. Mesazhi im, jo vetëm për banorët e zonës së Ishkënetës, por për të gjithë Durrësin, është që mendoj që ka ardhur koha që, duke qenë se jemi në prag fushatën, në prag zgjedhjesh, ka ardhur koha që të shqyrtojnë të gjitha anët pozitive dhe anët negative të secilit kandidat të partive të ndryshme dhe ta mendojnë mirë para se ata të votojnë. Të japin një vot sa më drejt. Duke patur parasysh që kanë është shumë e domosdoshme të ketë një frymë të re në qeverisjen lokale të Durrësit. Po ju Zoti Aga? Edhe unë do mendojsha duke qenë se rivali për bashki nuk është sigur lufta për në parlament, sepse atje në parlament shkoj me listë shumë emrore dhe është bërë si që është bërë katrauar fut tim kriminum, pa inkriminum, ma për shëf gjithë popë shqiptarë. Këtu kemi të bëjmë me figura që janë kokë në kokë. Sa do që mund të shash një kandidat, ai është dikushe që për aset kandidaturën për të qenë kryetari kësaj bashkije dhe për të qenë drejtusi i këti popli që ka portë vetës, mendoj që e zëruroj që të kemi dy kandidaturat fuqishme, që këto kandidaturat të shohim dhe ne me një sy magjik në kuptimin e fjalës, dhe popli ta vlerësojnë se kush kandidatur i shërben këti popli që sot është një gjendje katastrofike. Zëruroj që edhe Partia Demokratike gjej kandidaturën e përshtatshme dhe të fuqishme që të përballet me kandidaturën tjetër, po të fuqishme, se gjithmonë kur kandidatin e nën vlerëson që nuk është i fuqishëm, atëherë ke humbur nder. Pra që kandidatin duhet ta vlerësoj si të fuqishëm, se është i fuqishëm,
dhe duhet të gjesh një kandidat të fuqishëm, dhe sem edhe herë të fuqishëm, që të përballet kokë në kokë me alternativa për të mirën e këtij populli. Zoti Aga, Zoti Ismala, ju falenderoj sinqerisht për pranimin dhe mendimet tuaja në këtë tryezë. Faleminderit nga ju. Të nderuar teleshikues, është ky momenti i ndarjes. Do të ritakohemi përsëri të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.